Kryeministri bulgar Boyko Borisov ka dhënë tërheqjen nga detyra si kreu qeverisë pas protestave mbarkombëtare kundër masave shtrënguese dhe çmimeve të larta të energjisë elektrike. Unë nuk mund të dhëheq një qeveri ku policia rreh njerëzit, tha Borisov para parlamentit bulgar, dhe se populli na dha pushtetin dhe sot t'i ja kthejmë atyre. Pas dorëheqjes, Borisov pritet të krijojë një qeveri teknike dhe është shprehur se nuk kishte ndërmend të merrte pjesë në të. Për disa ditësh në Bullgari, me ankesën e përbashkët të mbi faturimeve, gjatë fund vitit, mira qytetar bulgar kanë ngritur zërin kundër faturave të lëshuara nga shpërndarësit e energjisë qez. Madje të zemëruar, ata kanë ndjekur edhe faturat e kompanisë në publik, duke kërcënuar se nuk t'i paguajnë as pak ato. Stacioni televiziv shtetëror ka shfaqur pamje televizive, të cilat ngjasonin me një luftë civile. Në Bullgari, kompania çeke qez ka marrë detyrën në shpërndarjes së energjisë për pjesën perëndimore të vendit që nga viti 2004, duke përfshirë këtu edhe kryeqytetin Sofia.